programa shikus të nëruar të koavizionit dhe të televizionit ardha. Sënë në emisionin përgjës dhe të flasën për korupcionin, konfiskimin, sekuestrimin e pasuris dhe për shumë të tjera. Për këtë arsuje, misa firë në emisionin përgjës të fëtuar sënë janë. Shqip Dëm Faziu, koordinator komtar për luftimin e krimit ekonomik në nivel vendi. Mirë mërë më ma më zëti prokurorë. Për shëndetja, për ndërës Dhe kolegu im, Liridon Lapashtica nga Gazeta Zare. Mirë mërë më ma lëtanë. Për Prokuror, para se të flasëm për raportën në rëmëtarët e cilat po përna vinë jo ashtë e mira se për ketë luftës këndër korupcionit, krimit organizuar dhe shumë gjërave tjera negative, në flitni pak për zyren ku ju e dritoni. Po, falim dirit. Koordinatori komptar është themeluar nga në akshillit prokurialit të Kosovës, kurse kësa i ka para prirë në nëshkrimi një memorandumit të mirë kuptimit nga në institucionive kryesore të Republikës e Kosovës, si që janë Kshili Prokurali Kosovës, Kshili Gjyqësor, Ministri të Puve të Brëndshme, Ministria Drecis, Ministria Financave, Banka Qendrore Kosovës, Agencioni Inteligencës e Kosovës, si dhe Agencioni Kundër Korupcion. Qëllimi final i të gjitha këtën institucionive ka qenë rritja e efikasitetit në ndjekin e kryzëve të veprave penale, me fokus të pasachem në sekwestrimin dhe konfiskimin e pasurisë e paleqme. Kësa pra, më voni ka para prilë nëzjetëja një regullore për themelimin dhe funksionalizimin e koordinatorit komtar, regullore kjo që është nëzjerë në fund të vitit 2013, kurse nga një janari viti 2014 ne kemi filluar aktivitetin tonë. Falenderit. Uh, Liritan, ju shkruani, po thuji se zdo ditë, për problemet e korupcionit dhe krimit organizuar dhe... Po i shohëm edhe së fundit të ashtë raportet e auditorit ku kam lezuar disa shkrimet që ja janë jashtë zakonisht skandaloze duke marë parësysh se po menazgjohet finan... finansat publike po menazgjohet në ke. po kemi krim ekonomike apo këtë si që e thamë para se të hymë në studio me prokurorin. E, po e vërtet është dhe thotë kërë bënëm publike tonat e fundit të auditorit, zyres të përgjëshme të auditorit, këna pas po që Mu i me thonë që përhapja e dukurisë korupcionit, dhe dhe të përhapje e saj përlunë në rëllë shumë faktorë. Njënë një makryesori që këna mujtë me për prej asaj dhe dhe të që përshijet në këto raporte, dhe në ata cilë dhe dhe të pëjtakojnë atë gjithë dhe ditë, në për institucionë është humbja e besimit këtyne njerëzve dhe dhe të drejtsia, të institucionet e drejtsisë. Si në prokurori, si në gjyka, së pindaj, mandej, ma vonë mujna me diskutuar me prokurorin këto, po dhe dhe ka humbë besimit. Pse për këto? Për thëmë për shkak që e, në këto raporte shijet se në shumë ministri, në shumë ministri, do thëtë pa kur farë frike shkojnë, do thëtë në shkrujnë raportet në dryshme e, të parave prej një bugjetit, do thëtë shkojnë e transferojnë bugjet tjetër. Do thëtë ka bugjet që është për donacione, atë bugjet donacione e marin, nuk e japin për donacione, e qojnë në paga dhe në meditje ose në uthime zyrtare, ose... Dhët... Gjithë shka tjetër. Gjithë tjetër. Po. Êshtë tjetëra dhe dhe që ka dhe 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 shifra marra men që që kanë shku në kënë numra në cilë nuk dhjet ku kanë shku. Pa para publike. Para publike, në shumë ministri. Ta shkujna me rallë, me ardeja të, po në jërën përgjësi. Pa, pa, përgjësi. Për dali, po, po, flasën përgjësi. E të këthejmi pak të konfiskimi i pasuris lirëdën dhe të kë sekuestrimi që e kanë në jargonin i juridi, e jurisprudences prokurori që e tha, prokuror, e, ju kini raporte mujo, vjetora apo mujore të zyre suaj për punën e sekuestrimit dhe konfiskimit të pasurisë. Po, me anë të regulores, është të paraport që ne të raportojmë në baza 3 po. mujore, që të dhëtë se brënda vitit prëdojmë këtë raporte të tila, uh -huh. mirë po ne në ndërko po ashtu e kemi kryuar një tabelë unike me të prastet, me prioritet komtar që ka Kosova, në fushën e sekuestrimeve dhe konfiskimeve. E përsërisë, krimi nuk duhet të jetë patjetër në niveli i krimit ekonomik, pra mund të jetë korrupsion, madje madje mund të jetë edhe kontrabandë me mallra, mund pa. të jetë mashtrim, mund të jetë trafiku me çënje njerëzore, me droga të ndryshme e etj. Mirpo, në momentin kur personat e tillë, të pandehurit të tillë, kanë krijuar pasuri në mënyrë të kundërtshme, ne involvohemi në atë moment. Pra neve fokusin kryesor e kemi tek të pandehurit që kanë krijuar pasuri të palëshme edhe atë nuk po flasim për shuma të vogla me 100 qenda po një mjevro, mirë po ne i kemi të evidentuar në top listën tonë rastet me prioritet komtar, rastet që shkojnë me një qenë mjevro, rastet edhe me milion euro rraset të tila tashme janë të evidentuara dhe për cilën në baza jo tre mujore, për në baza ditore nga në zyre sonë. Do të thotë ke ndalim këtu se kjo është një, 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 një informacion shumë i mirë për herët parë që përndë gjëj, a Liridon, është ar... ka raste që të sekwestrimit po ashtu që është në, në procedur që mund të konfiskohet komplet me miliona euro. Po, po. E, për emisionin tuaj ekskluzivisht mund të konfirmoj, kam këtu disa shënime me vete, këtë raport shumë shpejt do të publikojmë e, para këshillit prokurialit të Kosovës, se për dalim nga viti 2013, kur kemi pasur më të vërtet shifra të vogla dhe jo do më thënë se të sekustrimeve, këtë vet, këto shifra kanë levizur në mënyrë dramatike. Ende bëhet fjallë për sekustrime dhe me lejani që ta sëqerej shkurti me shkurti në shkurti në Se në sekuestrimi konsiderot i përkëshën. Pra, nuk bëtë fjallë ende për konfiskim përfundimtar, kurse, kure përmendim fjallë konfiskim, do të thotë se procesi ka përfunduar në të gjitha instancat e mundshme gjyqësore dhe ka marrë epilogun përfundimtar, pa të drejtë ankesem apo ankesa është të si mjetë juridik, që do të thotë se ato para përfundimisht do t'i këthejnë bugjetit të Republikës e Kosovës. Pra, në rastin konkret, në periudhen janar qërëshor të vitit 2014, kemi jo më pak se 27 milion euro pasurit të cilat janë të sekwestruara. Pra, kemi të bëjmë me pasurit të paljoqme, me pasurit të lëqme, me po të cilave ua kemi dhe një vlerësim të për ofer të vlerës e tyre dhe bëtë fjallë për 27 milion euro. Nëse më lejoni, unë mund të jo nga nuk të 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 para që janë bi 365.000 euro para të ngrira, bëhet fjallë për 7 shtëpi, 7.000 panesa, 2 objekte ndërtimore, një motel, bët fjallë edhe për nëndë vetura, gjashtë kalli afariste, paluaj shmëri në, në si përfaqe prej rrëth 38 hektar tokë, lojrat të fatit, makinerit të ndryshme, bët fjallë për një fabrik, bët fjallë për një klinik, është fjallë edhe për një restorant të papërfunduar, madje, madje, e kemi në procese si për edhe një shtëpia po vilë në Republikën e Malit të Zinë Ullqin, si dhe pasurit të tjera në vlerë për 30.000 euro. Një vrjerë për afert, thëmi për afert, është se bëtë fjallë për një pasurit të sekuestruar në vlerë prej 27 milion euro, me mundësi që kjo vlerë pra të ngritet apo të rritet. Po është të, të rheqë vëmendjen tuaj dhe të opinionit se edhe njëherë bëtë fjallë për një sekuestrim të përkëshëm. Këto vlerë mund të mbesin dheri në fund, mund të të, të të zvoglion, varsish nga të se prokurorët nëse dhe të mund të fitojnë të gjitha rastet apo jo. A kur prokurorë nëse më leo? Pa, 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 pa. Dhe thot Kjo është lajmi mirë shë gusë ndërruar, pra ndëgjuan për herë të parë, diçka që është bërë publike që po punohet dhe më falë lirë dhe nëse po. ka më një pytje edhe pse nuk do të përgjishin sepse pse e kanë zërëtarisht. Kemi të bëjmë me biznesmente dhe me sigurimin dhe një zërëtar. Ka dhe zërëtar, bilet adim, zërëtar të lanë shtetit. Po, i rrutëm. E... Spot kërkoj emna sepse e di që nuk është në Nuk, në... nuk do të hezitojmë të përmendim edhe emra në momentin kur të kemi akuzat e konfirmuara. Akt akuzat është një dokument publik, kështë që asko nuk do të hezitojmë të përmend edhe emra. Mirë, po për momentin bëhet fjallë për disa raste që janë në proces të hetimeve, kurse 6 raste bëtë fjallë për të cilat janë ngritur aktakuzat. E, e di se ju interesojnë emrat mirë, po ne do të themin në termet të përgjithshme, se bëtë fjallë, e kemi thënë dhe më për politikan, bëtë fjallë për zyrtar të lartë të qeveris, që të qeverive të maherëshme, apo të, nuk, do të, nuk do të futëm në detajet të më të tjeshme, bëtë fjallë për biznismen me dëvërtet të fuqeshme në Republikën e Kosovës, politikan, zyrtar komunal, zyrtar të qeveris e tjera. Mund të pëtë është prokurorin, pa, po, urna e lëna. Kajlesha është mund të të kjë rast prokurorin me pëtë që sa so kohë këni fillu e timit ndaj këty në zyrtarve, që se pëthu që mund me qena edhe prej qeverive të kalume. Dhe ta është diçka që e këni zgjetë dhe që kanë qenë e timit, i keni vazhdu, mandaj e këni sekuestru pasurin, apo është një fazë që keni fillu tash së me hetimet? Rasti ka mundësit të këtë filluar madje madje në vitin 2009-2010. Mirë po të gjithë jemi të vedeshëm se krimet ekonomike dhe korupcioni janë krimet që zakonisht marrin ko për të vetuar dhe për të konsideruar akta kuzat e mundshme eventuale, pushimi e timeve apo hedja e kalzimeve penale. Kështu që në këtë drejtim, unë po flasë për pasurit të cilat janë sekuestruar në ndërko. Nga, nga gjitha pasurit që më herët e ceka, është vetëm një shtëpi dhe një klinik që janë sekuestruar më herët, mirë po për të cilat në munges të të dhënave të harmonizuara, nuk ka, kemi pasur një hulisë të, të njëjtë atë janë të sekuestruara. Tash, i kemi informacionit do të thëtë se edhe këto janë të sekuestruara dhe i kemi futur në këtë tabel të cilin e prezentova pak më herët. Pra, bët fjallë për rastet që mund të datojnë nga viti 2010, bët fjallë dhe për rastet të reja të, të, të viti 2013, bët fjallë dhe për rastet të viti 2014, disa nga nga ato raste tashmë madje janë të njëjta edhe për opinionin bëhet fjalë për figura të larta politike dhe ne po presim të shohim se si do të vijojnë hetimet më tutje në momentin që do të, të ngrisim me ak këtë akuzën ne pa parajykuar aktgjykimin përfundimtar të gjykatës ne megjithatë kemi të drejtë të cekim se cilat janë faktet e rastit dhe sapo të kemi këtë ak akuzën në atë rast në raste të tjera nuk do të hezitojmë të bëjmë të njëjta edhe për opinion faleminderit uh, prokuror kthehemi pak tek uh, shpëlarja e parasë sa ka shpëllare të paras si pas analizave t'juve në Kosovë, nga bizneset, nga gjithë shka që ka të ndohë në Kosovë? Në base krimi më i vështirë për... për t'u zbuluar dhe për t'u hetuar është shpëllare e paras. Du të kemi parasysh se kjo kryet më të vërtet nga njerës inteligent, nga njerës të cilët e din që bëjnë dhe nga njerës të cilët të ndohin të këtë. Edhe vetë të termi pasrimi parave në nënkuptoj një maskem apo një fshejë të origjinës së burimit të parave të prejardhjes së, së pasurisë. Ë në këtë drejtëm është duke u punuar sidomos rreth nxjerrjes së ligjit mbi ndërtimtarin, meqense konsiderohet sipas analizave të fundit të bëra nga ekspert ndërkombëtar por edhe nga ata vendor se kemi të bëjmë me një pastrim të parave në fushën e ndërtimtarisë dhe ë ekspertët ndërkombëtar që punojnë me ekipin e zyrës së koordinatorit kombëtar janë në hartë me sipër të ligjit në fjalë dhe shpresojmë se gjatë këtij viti i njëti legjë do të nëzirët për aprovim para kuvendit Republikës e Kosovës dhe do të ndimoj edhe më tutje në luftimin e, e këti fenomeni. E, keni diçka të shtoni apo të dëshoni të këshin? Këtë të veç pak me plëtë fuktu, prokurorin, po menej që të këta njerëz në përgjithësi, ju jo është të shpëllonja para, ose hmm. të korupcioni, atë të marveshë, do të që i lidhen në gjatë të mërëshë, përgjithsi. Po flasëm për dukurit Mo nuk e kam bingjen, do thëtë se është të i dikush, o të i mbi këshyrë dikush. Edhe e kanë të tjeshtu shumë këtë punë, sa që e, nuk e të qojnë kokën, do thëtë se qesin në në shrim të në dikon, edhe ato pare do të shkojnë destinacion ku këta nesër, mas nesër dhëtë me e përgjëtësi. Kësha më ndërlidhë pak të këto rastet, do thëtë që i ka... I ke evidentu ju pa, pa, po shkojmë, mund është të, të Ministria e, Punës dhe për shamë, të Mirëqenjës Sociale. Po shkojmë, ka ka ndohet atë? më fajlë këtu, dhe, dhe të përveç asaj që po ke shpërdorën mjetët, këtu po poluet edhe me ndjenjat e njerë, dhe, në këtë rast bëhet fjallë për pensionet të personave me afsit këfizume. Edhe aty po vidhet, më së të thëmë kështu. Edhe aty po vidhet, edhe aty nuk po jepën pensionet këtyne personave, për tre mujë dhe thëtë nuk jë ndohë dikon rrëth 400.000 euro, masak 397.800 euro. E ja, ato 400.000 kanë mund të mbetën në bank dikon, do në të thënë? Ato, ato për thënë që ma heret e thash, kanë shku dhe thënë destinacionet ndryshme. Nëse, nëse ju kanë dash ministrish me që dikon tjetër, mm -hmm. ku 400.000 euro dhe thëtë i kalon personat me afsit kufizu me pa pensione, tre mujë ditë, pra, edhe nuk e ka nëjë farë pensione, dhjetë, edhe i ka marë ato mjetë i ka shumë destinacion tjetër. Rositë tjetër është do thot ku në këtë ministri prapë ë ministrë o për kujdes tashti nga buxheti i ministrisë me pagu shpenzimet e çrras të kishë sot të dukse në Prishtinë. Po do të paçin i ngarkuar për pun. euro që ra ka këtë punë 9000 € çirohë pagu. Këto dhona do të jetë una që sa pas si mbulon ndryshe. Do të as ka një përgjigje ndaj këtyn se me çfarë arsye do të, të i ka bó. Po. Rositë tjetër është punë po e ministri për pensionet. Mjetet e pensioneve më kështë përduar, dhe dhe njerës cilë të kam vdekë që 3-4 jetë marim pension Kosovë. Po kjo ka ndodhë në shtetet grejtë. Po që po votojnë vdekunit, penal dhe pension po marim. Unë kështë adesh pak me ndërlidhë në këtë rast pa. prokurorin, dhe dhe për shifrat më dhoja në folje. Po në dha shumë disa informacion po, me... Po, që shështë dash me vepru prokuroria në këtë rast, dhe dhe të, të ministrit, në, në qëto rastë, dhe dhe Ndrimi destinimit, mjetëve, do të qenë dedikume për pensione, që qenë dedikume për persona me aftësitë kufizume, qenë... A e në shkelje, do një të thëmi? Kjo është... Që është do të me trajti? Si eshte prokuror, si mund të jetë shkelje? E mira kodit procedurës penale është se prokurori mund të inisoi fillimin e timeve edhe nëse vetëm ka të gjuar se është kryrë vepra penale. Tash nuk gudzoj të paradjukoj nëse në rastin konkret, sepse nuk i di detajt e rasteve no. dhe jam në cilësi të koordinatorit. Mirë po një ju një juve dhe të gjitha tyre që kanë qëfar dhe qoftë informate në lidhje me ndë një krim që kanë dodhur, ta raportojnë të organet gjithse, sepse ajo informat dhe të trajtojtë ju sigurim e seriositetin e duhur, dhe të jetojtë në përpushmërim e kodin e procedurës penale, dhe nëse ka basë për ndë një shkeli ligjore, apo për ndë një për penale, naturishtë dhe të ndërmeren veprime adekuate kunder kryzve eventual të atyre veprave penale. Me qënëse edhe njerë për, për përserisë bët fjalë për informata gjusmake, për të cilat nuk kam një uri më tepër, ju inkurajoj që informata të tila ti adresoni tek institucionet përgjece dhe ne do të jemi krahi juaj në mënyrë që rastin e fjalë të procedohet dhere në fond. Sepse nëse bëhet fjalë për një shumë për i 400.000 euro, është me dëvërtet një shumë e madhe, sidomos një shumë për një bug për një shtetë me një bugjet të vogër, si që është Republika Kosovës, dhe në fund të fundit qëfar do shkerja, për qëfar do abuzimi me, me të hola, nuk gëtë të lejot të ndodhë, kështu që një inkurajë që informatën e tila të plasoni tek institucionet gjithë, se ma dhe prokurorët me vetë iniciativë të gjithë ata që e dëgjojnë këtë emision, kanë të drejtë që në vetëm në basë të kësaj që kanë dëgjuar sëtë, ta inicoj një temë formal në lidi A. me, me rasin, të ndërmarin të gjitha veprimet e parapara para ligjore, veprimet e timore, në mënyrë që të arritë në përfundimin, nëse eksistën dyshimi arsyshëm apo jo, për të filluar jetimi formal. Prokurur, prej raportimit media, në këtë rast e the, nëse e shojnë këtë emisionë, me njerë mujnë me fillu jetimi, do të këtu kanë kan dalë publike, në gazeta ju në bëtu. Oh. Do të akini ju drejten me fillu, do të të timin prej një artikulli nga zetë që... Po, për... kanë të drejtë. E... Nëse gjenë, nëse gjenë fakte në i dokument që botohet, mund të fillojnë. E thash dhe meret, jo ta... vetëm nëse botohet, ma dhe dhe vetëm nëse ka dëgjuar se shkryrën dhe një vej për penale, prokurori ka të drejtë të kërkoj grumbullimin e informatave për të vlerësuar dhe apo për të përcaktuar nëse ka një dyshim të arsyshëm dhe nëse themelo dyshimi arsyshëm, atër mund të fillojnë jetimi formali. Pra, në rastin konkret, po supozojmë se kemi, po dëgjojmë tani se pas ka mundësi që të ketë ndohë një shkelje eventuale. Kjo përbën një bastë mjaftushme që prokurori, në rastin konkret, prokurori kompetent, nëse rastin ka ndohë në Prishtin, është prokuria themelore në Prishtin, e njëjta mund një prokuror me vetë iniciativë, apo edhe madje vetë kërë prokurori, ta caktoj një prokuror të departamentit për katës, që do të mund të filloj me grumbullimin e informatave fillestare për të përcaktuar a kemi apo ju dyshim të arsyshëm në momentin që arrim deri te informata apo deri te stadi i dyshimit të arsyeshëm, në atë moment kemi mundsinë ka mundësim për prokurori i rastit që ta vetë. Zëtë e Fazliu, këtu është, është probleme. Sa so ka ga dishmëri, pasi ju jeni i rritash në, në cilësine koordinatorit, sa so ka ga dishmëri nga Prokuroria shtetit kur ne e se kjo dukuri ë, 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 është e shpeshtë dhe kemi raportimet të media si me dokumentacion, si pa dokumentacion gjithë dhe ditë. Sa so ka Gatëshmëri të luftohet uh, kjo dukuri nga prokuria shtetit, si mas analiza të uaj, kur dhjetë se në zdo raport jemi jo fort mirë. Unë mendoj se ga ka, vullnet ka, djeni ka në mesin e prokurorve. Mirë po, egzistojnë disa pengesa të tjera, të cilat i pa prokurorët që të merën në mënyrë proaktive me jetimin e rastëve të tila. Cilat, të gjithë e deni, të gjithë e deni, besoj, jo vetëm, vetëm stafi profesionaj prokurorët gjyqtarët policët, mirë po, të gjithë qytetarët e din, gazetarët që mjeren më tepër me sistemin e drejtsis, se prokurorët dhe gjykatësit në Kosovë janë me të vërtet të bingarkuar. Dhe më së leti është në rastin konkret që ta drejtojmë gishtin ka prokurorët dhe gjyqtarët, lirështë të thëmë gjyqtarët dhe prokurorët e gjorë. Ata janë të bingarkuar me raste. Se cili prokuror, se cili gjyqtarët dhe Republikët në Kosovës, besoni apo ja, jo, ka e te i kalën në ormën e ti për shumë fesh, për 200, 300, apo madje, madje edhe 400%. Për qëka pra, duhet të bëtë? Atër, të shtuot numri? Nëse, nuk pajto, mas me këtë ide, e çka? kam dëgjuar shpesh, e për qëka duhet të shtuot numri gjyshtarëve, prokurorve, Pase edhe ajo mund të jetë një ndihmës, mirë po nuk është faktori kryesor dhe vendimtar. Ne nuk mund ta hedhim gjithmonë fajin atë themi pas kemi numër të uh, jo të mjaftueshëm të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Nuk dinë ka korrupsion. Të marrim nga vendet konkrete, nga vendet, nga vendet e tjera. Ne disa nga nga prokurorët, disa nga gjyqtarët aktual që janë pjesë e sistemit kanë studuar dhe jashtë vendit. Kan pasur edhe praktika të tjera. Një numër i, vendeve demokratike të botës, vendet më të zhvilluara, vendet me vendet me sistemin më të avancuar të drejtësisë, po punojnë në mënyrë tjetër. Unë e kam thënë, nuk, nuk kam hezitim të thajmë edhe këtu, Po të qojmë, po të qojmë këtë mënyrë të punës në shtetet e bashkuarët të Amerikës, edhe sistemi të tjyre dhe të kolapsoj brenda 2 apo 3 viteve. Sepse nuk mund që gjithdo rast të trajtojmë në mënyrë të njëjtë. Qa të shumë që shumë ka korupcion Kosovë, so e dj... kolaps... kolapsojnë edhe Amerikën, apo i bjën kështë të rrurë? Nuk e kam men, Nuk jam duke uh, në duar vetëm për korupcion, për krim ekonomik, në përgjithsi, ju lutëm, gjithët qëtëtarë që ka një rjenë drejtësi, prit që rasti i të trajtohet në kohë, në kohë të arsyeshme. Dhe ne të gjithë jemi dëshmitar të asaj se rastet marrin me vite, me vite, me vite. Kjo mbase edhe na sjell deri te pyetja juaj se a ka bashkëpunim të mjaftueshëm të qytetarëve me po, organet e drejtësisë apo jo. Besimi. Unë po ju jo, jap një shembull që ka ndodhur në prokurinë themelore të Xhilanit gjatë vitit 2012. Brenda një viti kemi arrestuar tre zyrtar në mesin e tyre dhe mjek për shkak të dhënies së rëshfetit. Dhe, dhe ka ndodhur? Në momentin kur qytetarët kanë kuptuar se veprat e tilla korruptive po po ndiqen me efikasitet, unë personalisht kam pranuar një thirrje nga një gjyqtar, emrin e të cilit për hir të hetimeve që kam përfunduar nuk të ta zbuloj, mirëpo i cili duke parë se me vërtet e kemi një mend luftimin e tillë, më thrat në telefon. Edhe pse kam qenë në pushë vjetor, kam ndërprer pushimin, ka ardhur qytetari në orën 13 e ka raportuar rastin. Çka ka ndodhur? Në orën 19 i njëjtit qytetar përmes mediumit tuaj në edicionin qendror të lajmeve ka kuptuar se personi në fjalë vetë është arrestuar do të thotë, në momentin kur qytetarët shojnë se ne me të vërtet për i punoj me serizitetin më të madhë të lëndë, për i trajtoj me serizitetin më të madhë, jemi shumë efikas në në ndjekjen e këture kryzve të veprave penale, ata dhe nga dalë dhe të afitoj besimin. Mirë po, të ashtë i asaj, pse besimi, unë nuk do të thësha se me, me konstatimin tuaj se nuk ka besim, ka unë bu besimi, sepse vetë fakti kur qytetarët paracesin raste në organ të dërëtsis, është një loj besimi. Mirë po besimi është jo letë, me këtë. Që ka mund të bëjmë që të ngrisim këtë besima, apo dhe dhe të themi se madje madje edhe brenda vetë sistemit, e thash, letë është të drejtojmë gjishti nga gjyshtarët e po prokurorët, shpan. mirë po gjishti duhet të drejtojt në të vërtet nga strukturat të dhejtëse. Ato janë që drejtojnë prokurorët dhe gjyshtarët se si duhet të punoj, dhe që ka du të punoj. Dhe, dhe mendoj se këtu, këtu është ajo kryesoria ku duhet të ndalemi e prokuror për shembull besimi veç të qytetarët nuk pejgjuna gjithë të qytetarë që ka humb besimi. Besimi ka humb, unë e thash në atë kuptimin që edhe njerëz që punojnë brenda institucioneve të vetë këta të cilët kanë guximin do thotë më përfshin në këto afera korruptive, në këto do të rishfete, në këto shifra të cilat shkojnë prej më të thjeshtave deri te ato më të ndalta. momentin që dikush rrezikon, do thotë Ta. për 300 euro, për 500 euro, për 700 euro këtu në rastet ministrive në cilat i kena këtu për para, që jënë përfshi, atëherë kjo do më thonë që une nuk i tutna që vjen një prokuror edhe më kap, se kërkon së me kapin, une nuk frigona dhe thot që vjen dikush edhe më qënë gjykat, une nuk frigona që dikush kënë më raportan, ose dikush më raportan edhe atëja nuk e mori para së shqeqë. Banë 3 vjetë, 5 vjetë, 7 vjetë edhe harrot kjo. Kjo është, dhe thot, perceptimi që po vjen prej jashtë. Unë E atëherë të thëtë qysh na me mëri këta njerëz edhe me shtu besimin të ta, me këtuj besimin fakt të ta, që mos më përfshin këtu dhe të me fillu nga da nga da që rastet dhe thëtë prokurorët mi marë ma me serizitet, nuk përdojmë që si marë me serizitet, të që jenë të mbi nga po cilat edhe, edhe për, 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 për rastet ma të vogla. Pse kemi pra po lidhë dhe me liridonin, pse cilat e nërsyët që kemi një sistem të drejtësis që konsiderohet pak i beshtë? Pikës pare, po, po ndalim në njerë të ka jo, nëse sistemi nësht i bresht, nëse ka, në apunon, në ka nëse. Besim, besim të opinionit në drejtësi. Unë e pajtoj me konstatimin e të dëve, se më të vërtet besimit qytetarve është i olet. Mirë po, ka struktura në drejtësi, në gjukata, në prokurri, që konsiderohet se jemi duke punua shumirë, nuk ka nevoje për asnjë ndryshemë. Ka dhe rrymat të tjera, dhe kjo është normale, nuk pretendojmë se ne kemi të drejtë që jemi për ndryshimit në të më Ti e cilës rrym du është të jesh, a kërkon më shumë apo është mirë? Si Naturisht se nuk është mirë. Dhe jo pëse unë po a themë se nuk është mirë, mirë po të ndalemi në faktet. Nuk pretendojmë në asë një rrasë se unë kam të drejtë absolute, se sistemi pa, nuk po funksionon si duhet. Po si mirë po, raportet ndërkomtare, Transparency, Transparency International. Dhe raporti Departamentit Amerikan. Raporti Integritetit Global. Raporti Departamentit Amerikan. Amerikan. <Shtetet>. Të gjitha flasin se Kosova nga 117 vende është në vendin e 111 se i përket shkallës e lartë të korupcionit. Ato flasin për edhe të gjitha organizatat ndërkomtare prestigioze se bët fjallë për një sundim të dobet të rendit dhe ligjit. Pastaj, kemi percepcionin e qytetarëve se sistemi drejtsis nuk po funksionon si duhet. Të ndalimi për një moment dhe të mendojmë pëse është kështu. Një qytetar që ka rast, që ka të bëj me gjykata, du të pres me vite, me vite që lënda ti të vi para gjykatës, apo të marrë një epilogë përfundimtar. Mirë po, edhe atëherë kura i mendon se ka marrë epilogun përfundimtar me akë gjykim, për i pecit e ti në base vetëm së shtohen në momenti kër i njëti dëshirën të asho ekzekutimi në këti akë Sepse është një odisejat tjetër që e ka plënë qytetarin kur ka të bëj me referantë të gjyqësor të ekzekutimeve. Edhe këtu është bërë një përparim se i përket përmbaruizve privat, mirë po të rrimë të tani situata me vërtet ka qenë alarmante. Më pastaj, edhe nëse ju e lejmë rrë rasin, do të shemi se politika ndëshkimore, dhe kjo është një revolucion. E po, këtu edhe të kë politika ndëshkimore e kam një problem. A, a është e ullët kjo politikë ndëshkimore gjatë biseda, kur kemi biseduar, edhe ju nuk e një qenë të knasë? Naturishtë. Unë jam uh, personalisht i tharja saj që politika ndërshkimore do të ndryshoj me themelimin e një sistemi tjetër. Kemi shemboj të shumë të shteteve demokratike, të shteteve me sistemet më të avancuara ligjore, të cilat kanë sistem tjetër të politikës ndërshkimore. Sistemi politikës ndërshkimore në mëndimin tim nuk është adekuat. Nëse kemi përseritës të veprave penalit të një orë në termin ligjore si recidivist, dhe kanë kryer shumë e shumë vepra penale dhe sërish u një dënim me kusht apo një dënim me gjop, me të vërtet një dënim i tjil nuk është inkurajuas për qytetarët që të bashkërojnë me, me policinë apo prokurorinë apo që të lejmërojnë vepra penale. Dhe sërish, nuk është se unë po thëmë këtë nga praktika ime si prokuror, ku kam pasur shumë raste, mi për ne kemi raste në me raportin organizatës për sigurit dhe bashkëpunim e vërpjen, e një orë si ose bëhe. Ajo, raportën një numër raste, shkonkrete, mund të paramendoni se në këtë raport flitet të për një rast të kidnapimit, që ka ndodhur, kur kryste veprave penale dënohen në minimumin ligjor, minimumi ligjor ka qenë një vite, maksimumi është 10 vite, kurse gjykata shqip të ndënime me 3 muaj dhe 6 muaj. Me vërtet, për gjithë qytetarë dhe për gjithë njëhës, për gjithë profesionist, është e vërshësirë të kuptohet se nka janë gjetur ato rëthana veçan e shtetë që gjykata të shkoj në raste konkretit në minimumin e dënimit ligjor. Madje kemi edhe raste të dhunës në familje, kur ka rastet kur viktima është privuar kunderdeqëm galeria, është në bajtër në bëjtër E, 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 e privuar përlesisht nga liria dhe që ka ndodhë me rastin në fjallë, rasti parashkruat. Kjo të regonë se ne nuk kemi një strategji, një prioritizim të rasteve, se cili rast du të punohet më herë dhe cili rast du të punohet më vonë. Edhe pse këto mund të duken se nuk kanë lidhje drejt të drejt për drejt me korupcioni dhe krimit ekonomike, në të vërtet lidhje eksistën qëtëmonë. Sepse, ne du të akuptojmë njëre për gjithmonë se pavarësisht asaj se gjithdo krim e karënësin e saj, dhe du të trajtojt me serizitet nga në organeve të ndjekjes, prokurin dhe qukatat, me gjithat janë një numëri i krimeve të cilat du të trajtojt me serizitetin më të madhë dhe me prioritet. Me prioritet kemi të bëjmë lëndet e korupcionit, lëndet e krimeve ekonomike, rastet e dhunës në familje, rastet e parabullimi që është kategori edhe ashtu një gjore që du të trajtojt me prioritet. Dhe në momentin kur të fillojmë ti punojmë rastet në këtë mënyr, ne do të ashojmë se gjukatat dal nga dal, do të fillojnë të shkarkohen nga numëri madhë i lëndve. Ne kemi paracitur një propozim, po e thamë këtu për emisionin të uaj, se personalisht e kemi e, hartuar dhe madje madje këshilit prokurori i Kosovës ka aprovuar propozimin ton, i cili parashe që na fatë prej dy, respektivesht 3 vitesh më së largu, gjukat të në Gjilian dhe prokuria të në Gjilian, është një pilot projekt pro që shpesojmë se do të marrën më aprovimin e këgjëkës, brenda 3 viteve nëmri i lëndve do të këthejet në nivelin filestar. Dhe në momentin kërë qytetarët do të shojnë, se lëndet tyre do të kryen na pa të arsyshëm kohor, ne mund të presim bashkëpunim më të madhë nga Unë këtu dhe të marrë shkurti meshtë edhe një shambull që beseset në të gjithë, për dhe i gjithë opinioni e ka dëgjuar në biseda kur kemi të pasur të bëjmë ndë një bashka Shpesh me rëtë shambull se në Zvicën, në Gjermani dhe një plak në Sirëshe, duke bërë në një shkelit më të vogë dhjura për të. Po, janë të gjithë policë. Ne du të arrim atë qëllim, atë mentalitet dhe atë qasje në mënyrë që qëtë vej penale të lejmë rod e di se në Kosovë... Ndë nuk e kemi atë vedije që shtetin ta konsiderojmë ashtu. A, është të vërtet, është pak edhe ndonjë, një, ndo shhtache, një barë historike, pa. se gjithmonë për shteti është konsideruar si i dhënshëm, për shkak të historisë në të cilin ka kaluar Kosova, mirë po të ashtë janë rëthana tjera, tjetër, andaj mendoj se duhet të punojmë në këtë këdrejtën. Të redan, keni të shtëndit të shka, po, po këshëm... Eh, të ishtë të vëndërlit pak edhe të puna e raporteve dhe, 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 dhe të që vinë, të na për ngritë në gjithë mund, thonë një ngritë mekanizmat ndryshëm, si task force, si agencion, si për të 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 për me luftu korupcionin, dukurit negativ. Për krimin organizum. Për krimin organizum. Gjithmonë, kur të vinë disa raporte në dërkomtare, ne alarmohemi lërbuhemi edhe dhe thot, dhe jemi se përna rizikot integrimi. Më shumë se se që po rizikot integrimi, do të është që po vujnë këta njerës, prokurorët. Ose po do në raportet auditorit po skandaloze, po që vetë për kesh menajgjujmë në e buqetin. Pe kresht, do të dëmtum, ashtu kështu janë qëtëtartë e vendit. Po më pajtona që se cilët dhët, dhëtë, dhe thëtë, kër e ka një diçka ndohën me shkun prokurëri, edhe për kënë dhe rasfajt dhëtë ma erët që thamë që ka u besimi, prapë se prapë është mirë me raportu, është mirë me shku dhe dhëtë edhe me ndjek dhëtë këto procedurat cilët edhe i kërkojnë prokurërët. Desha të këthejem pak të këtë qështja e pasurisë, pa justifikushme të, të që e përmendet ju. Më pëlqiu dhe kjo që të sonët e qëve përmendet është shumë ekskluzive për qytetarët e Kosovës që, më gjithat, qenë ka dy kush të cilit ju pas ka konfisku, Sekwestru. Sekwestru pasuria në Ulqin, apo këtu, apo atje, që qenë ka zërtari lartë dhe politikarë. Më intereson, pëse nuk është bërë kjo dheri para dy vite? Pse nuk është bërë kur edhe pse ligje ka leju? Nuk është që nuk e ka leju ligje. Uh, Keni, bërë, për... Keni bërë presion, që këta prokurorët e mas kemë frikë më dhe të kryet puna si që duhet, apo ku është problemi? Pse nuk është bërë që 14 vite, që ka bërë kërë prokurorë i shtetit, kërë e ka me listë të lejuar? Uh, është e vërtet kjo që thoni se dheri më tani fatkesisht më të vërtet kemi pasë rezultatet e dopta. Nuk e zitoj të them, kemi pasë rezultatet e dopta në fushën e dhe të konfiskimeve. Mirë po, uh, në një mënyrë nuk duha të arsitoj absolutisht asgjë, sepse arsitim nuk ka për mos pun, por ligjet që flasin decidivisht për sekuestrimin dhe konfiskimin, dispozita të reja ligjori janë futur tek më e nartë të, të viti 2013. Kështë të që bëtë fjallë pra për një periud relativisht të, të vogël. Nëse kemi parasysh fazën e kalzimit penal, pra të grumbullimit të informatëve nga ona policia që mund të rëgjas me muaj të tërë, madje madje ndë njëra me vite. Nëse kemi të bëjmë sërish me fazën e, e kurastit gjendet në prokurori, nëse du të ngritit jo, edhe të mund të shkojnë me muajt e të rëmadjadhe me vite, e kemi parasyshpa, e kemi të qartë se me gjithat bët për një periud të shkur tërkohore për shabon, ligjim bi kompetencat e zgjeruarat të konfiskimit, një legjë jash zakonisht të poqeshen, një legjë që jash zakonisht mund të ndimoj prokurorët të konfiskimin e pasuris, po ashtu ka hyrë në fuqime një janar të vitit 2013 kështë që bëtë fjalë pra për një periud relative e shtë vogël dhe prokurorëve por dhe gjyshtarve u është nevojitur një kohë e adoptimit e njojes me këtore ligje. Një ndër funksionit e zyres e koordinatorit komtar është të ndimoj dhe të i prokurorët, gjyshtarët dhe të, të gjithë të tjerët, policet, kur kemi të bëjmë e raste. Ky bashkëpunim, ky koordinim definitiv është të treguar i suksesshëm me vetë faktin e thashë edhe një se kemi një vlerë me vërtet të vërtetë të madhe të sekuestrimeve që ndoshta pse jo edhe mund të kalojë një periudhë gjatë kohore që nuk mund të përsëritet një sukses sepse me të vërtetë 27 milion janë një pra. një një, një pasuri e konsiderueshme që është sekuestruar. A, a sa i përket, a, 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 më falni vetëm të shtoj edhe këtë, sa i përket figurave të larta politike, më të vërtetë pajtova me ju dhe ndroj atë ditë kur sistemi i drejtësisë të arrijë në atë moment kur asnjë prokuror nuk do të hezitoj të jap një urdhër arresti, apo një, të nënshkruaj një akt akus kunder cili do personalitet në Republikën e Kosovës, për pos presidentës së Kosovës e cilat si pas kushtetutës, si pas interpretimit të gjukatës kushtetutës e ka një imunitet, pra të gjithë personat e tjerë pa asë një përja mund të jenë subjektin djekjes. A ka... Kuptot, nëse gjithmon ka, nëse pa. kemi bazë dhe jo të bëjmë ndjekit të pabazuaras, arrestime spektakulare dhe ngritit të pabazat të aktakuzave. Po flasë në rastin kur me dëvërtit kemi elementet të vepres penale, unë dua të shë një ditë të vi ajo ditë në Kosovë, kur asë një prokuror nuk do të hezitoj, kunder asë edhe një personit cili do qoftaj. Shqiptan, a ka prokuror të tjilë? Për momentin, a një? Sigurisht se ka prokuror. Ju siguroj, ju siguroj se ka dhe shumë prokuror. A ka lënë të tjilë që është duke jetuar? Ka dhe rast të tjilë që janë duke jetuar kundër personaliteteve të larta politike dhe të fuqeshme. Kjo është, kjo është Ko, për të përshëndit. Prokuror, të gudzem shumë që do të mundën, mundën. Po me fa, po me fa, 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 ka, ka lënë të cilën të Ka? E, e, kom, jo a konfirmoj edhe njerë se ka lëndë në të cilat janë të përfshira personalitetet të fuqishme të politikës e të biznesit. Mirë po, në anën e tjetër, po ashtë duat të, dua të potencoj diçka që ka është shumë e rëndësi. Për deri gjatë gjithë kohës po flasim për të meta dhe dopsit që i ka sistemi prokurial dhe gjyqësor, gjë që është e vërtet se kemi shumë të meta, me gjithat në anën tjetër thuaj se askush nuk flet për cenu shmërin dhe prishtësin që kanë Po këtë edhe të, këtë pyta, ku është problemi bërësis në sistemi në drejtsis? Po, prokurorit e qishtarët pa. nuk janë fare të mbrojtë në Kosovë. Besoni se eksistan... Këtu existan... ministrat këtë jënë me bodyguarda, me kjerët blindume, ministri shkën me papuqe, unë shpesh bilet do shokë që një shkojnë këmë në përqytet. Nuk po vetëm për mpërsigurin fizike. Nuk, e, nuk, edhe ajo është. është element, jeshtë dhe konishtë i rëndësishëm dhe keni 100% të drejt në këtë që thoni, por nuk është vetëm kjo element. Ju mund të asheni nga raportet, nga mbledhe që mbojnë, nga aktakuzat që ngritën këndër prokurorëve dhe gjyshtarve, se me të vërtet ne jemi totalisht të pëmbrojtër. Unë mund më, më vije keq të të thëmë, sepse kjo më nuk është të zvendja s'koha, mirë po kemi ngritit aktakuzave të pa baza, sepse ka, si duket, ka endë prokurorë në Kosovë, që nuk vëdin të bëjnë të midis deklarimit të pasurisë rreme dhe asaj të pasakë. Ja, kemi, në, në. Kemi, kemi në base të bëjmë edhe me, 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 me raste kur ngritin akt akuza kunder prokurorit që ka dhen një mendim në kodrë të fushve primtarisë të ti. Dhe kjo është e drejtë kushtetuse. As kush nuk mund të ndinjët për një cilat, për një rast të tjilë. Êshtë tjetër masat... Cilat e më brejshësi tjera si pas tjetër? Më lejani, vetëm edhe pak, pak në këtë pikë. Êshtë tjetër qka nëse kemi një prokuror të dobet. Mirë, po që nuk e ka bërë një gabim me qëllim. Njerëz jemi prokurorët, njerëz jemi gazetarët, gjyshtarët. Mund të ndodhët të gabimi, të vijet. A, Mirë, po, nëse kemi gabime të tila, ndaj, ndaj prokurorët apo gjyshtarët me fjalë, du të shqiptot masa disiplinore. Një masë, dy masë, masë të tretë, ma dhe një shkarkim. Nuk është për prokurorë, nuk është për Le Leta ljargojmë farin nga sistemi. Dhe pa kujdesia po neglijenca nuk në nënkupton vej penale. Dhe në këtë drejtim, unë me dëvërtet në grizërin nga se prokurorët dhe gjështarët në shumë raste janë subjekti akuzave të pabaza dhe i sulmeve të pabazuar nga të gjëtharët. Dhe asë nuk pa, është... Pajtojmë pa, që edhe opinioni, pajtojmë, por uh, ku janë probleme tjera Shqiptan dhere me sa që ju i keni pa që një prokuror duhet të ketë paga, nuk është shumë e mirë, por nuk është edhe kështë për rajan. Nuk është për vendet për rajonit, pajtojmë që është një, një pagë Deri dikon, që mund të është e mirë, është një pagë mirë, me të mund të jetot, mund të jetot... Sigurin ajo është edhe kjo është e vërtit. Ti po e dënën të ikon 20 vjet apo 30 vjet, po e jepë dhe në fundë? Dhe në fundë, e fashë. Shkoj shtëpje vetë. Shkoj sh shtëpje, është e vërtit. Ajo që unë mendoj se duhet të përmisojmë në Kosovë, dhe duke filluar me njerë, po shpesoj, betë vërtit se edhe KGK dhe të japë dritën e gjelëbër për implementimin ati pilot projekti në Gjilar, është se e, pse jo të mund të shpjegojmë edhe për opinion atëse, dheri me tani prokurorët janë marrë me të gjitha lojët e rasteve dhe kodi procedurës penale jep një vistër metodash të cilat mund të aplikohen nga prokuroret në mënyrë që në qëtë rast të shkoj dë mos shkoj do mos në gjukat. Pa më vasesh të ligji kodi i Kosovës ka parapar veprat penale, me gjithat, kodi ka parapar edhe mundësit të tjera. Ne dhe rëmë tani kemi pasë më dje thyrin i një gjami në vlerë për 10 euro. Qa kam për prokuroret? Dhe rëmë tani prokuroret të dhëzuar nga lartë, nga strukturët e lartë drejtuese, kanë ngritur akta kuzat të tila. Qa ndohë me këtë? vije i pandejur apo nuk vije, edhe nëse vije i pandejur nuk paracit e dëshmitari, shtyët se anca për herën dytë, herën dytë vije dëshmitari, nuk vije i pandejuri, shkojmë në gjukem, berët një akë gjukem, prokurori bën ankes, nëse gjykata shkallës së parë, ka bërë një ankes, rasti këthejet nga apeli, së sëllish në rëgjukem, madja, madja, nga një e rastit, il mund të paramendo, një shkëm edhe në gjukatën supreme. E prastit me vjën, të kë gjukata kushtetuse, pasi erë dhe poshohen që gjukata kushtetuse është mjaft aktive, kove të fundit në Kosovë, duke u bazuar në rastin e ju që u anullua vendimi dhe u anullua vendimi edhe për Zotin Bajrush Gjemajli, po. a duhet që edhe 3.000 lëndet e gjukatës të melorë në Prishtin ti merë parasysh zë kretari gjukatës kushtetus? Me të vërtet, nuk mund të komentojnë bë një situatë të tilë, është një vendimi një gjukatë më të lartë, gjukatës më të lartë në hierarki në gjukatave në Kosovë, kështë të që vendimit e saj duhet të respektohen dhe duhet të zbatohen Veta, në bas të kësa që tha duhet, nëse respektuon, pra duhet edhe këto 3 milion të gjukatës të milore të, të dërgohen. Dhe të gjindit nga një defekt dikon procedura dhe të anullohen të gjitha. Kjo është që është e tashtë e interpretime, ju keni të drejtë të bëni interpretime të tila, mirë por në pozitën e prokurorit, apo në pozitën e koordinatorit, pa. sepse si koordinator nuk jam i, i, i ndaluar nga, nga jetë që të komentoj disa gjëra, por me gjithat bëth fjallë për gjukatër më të lartë, që me gjithat, ka autoritetin e saj dhe vendimet e saj duhet të respektohet. Lirë dënë? Lirë dënë, më ndërlitë të... Te... Pas të këthejemi prap të... Po, po, urnone. Do dhëtë një pyqe kom për prokurorin, e, tha se u, u, u shpre se ka gudzim do dhëtë për prokurorve. U dhanë në të shifra. U, u dhënë shifra. Po. Po, dhe dhëtë se ka zyrtarë të lartë, shumë të lartë. Shumë të shum shum lartë, po. Pe për këta zyrtarë të lartë, edhe për këta njerës të fëqishëm të, biznesit, të në në tukës, cilë të dhe u dhejshin Kosovë, a kanë gudzim që këto raste prokuror të miqu dhe në fund. E thatë ma erë që për siguri... Po, është sekuestru, po të po Për siguri, për siguri, po sekuestrim, dhe thëtë është në moment që sekuestruat, dhe thëtë nuk është edhe konfiskem, i pasuris. A, por, raste... a, edhe, po, jemi tash edhe tek pyët janë se, a do të ketë ndo një dënim kur jeni të pak nashër konfiskim. me dënimet që cilat po bëhen në Kosovë? E, e thashtë edhe djerë, njëndër pikat ku duhet të kemi një përmisim të sistemit me qëllim të rritjes e fekasitetit, është që të alem duar të lira krye prokurorve. Për shambull, krye prokurorve në prokurorin speciale, krye prokurorve në se cilin prokurori themelore. Sepse, nëse kemi një prokuror të tilë, që heziton të nënshkruaj një aktakuz, apo të jap një urder arresti për ndë një zyrtar, cili do qoftë, absolutisht ju sigurej se nuk duhet të ketë asë hezitim për cilin do personalitet në Republikën e Kosovës për të cilin bët Mirë po, nëse eventualisht kemi prokuror të tjilë, ne du t'ja japi mundësin kërë prokurorit të tjilë që atë prokuror t'a lërgoj fare nga prokuroria. T'a shkarkoj. Apo së paku t'a degradoj nga një pozit më lartë, një pozit më të Fatë këtë seshtë është një defekt që ka sistemi, një defekt tjetër, që kërë prokurorit për momentin nuk e ka një mundësit të tjilë. Dhe kështu, faj bartët nga njëra instancë në instancën tjetër. Dhe ne du t'a uh, formojmë, t'a themelojmë një sistem të tjilë, që të dim ku t'a drejtojmë gjishtin. Në të njëtën kohë, nëse meritat i shkojnë kryu prokurorit, ati du të të shkojnë dhe dopsit. A të du të ambajnë për gjegjes, për mos funksionimin e duhur të prokurorve në departamentin e ti. Sepse nuk, nuk godzoj në asnjë rast, në asnjë moment të vim në situatë që një prokuror të mos godzoj talë që e një urdhër arresti apo një akt akus për cilin do personalitet, absolutisht. Ja dhe njerë po, për përstaris të, të mos bëmi te për mirë, po nuk du të ketë rëndësi. Për më teper, sa më shumë që i afrojemi nivellit më të lartë, ne du të jemi më krenar, se po leftojmë korupcionin si duhet. Kemi rastin e krasis, Po, një, një prokurore ka burk, Ishku ministr. Ishku ministr. e ka fut në burg, ish kërëministrë. Që cili do zyrtuar, edhe e përse resë njerë, nuk është ësht më rëndësi, nuk, nuk do të tash të tashtë se cili kërën minister është i korruptuar, apo diqka tjetër, apo tam, pa tjetër do të ketë ndë një minister. Mirë po, nëse kemi një zyrtuar, cili do që oftasht, pre nivellit më tull, të ullë, dhe në nivellit më ljartë, gjejmë elementet të vepras penale, ajë persona të rrështë du të arrestot, du të akuzot, dhe madje madje, nëse gjejmë gjukata se ka elementet të mjaftushme, du të dënohet me dënimin e paraparme leqë. Uh, po më interesan, ju e kini një draft leqë, bishurtimin e uh, pasurisë pa e pajë justifikushme, që si pas të gjitha gjasa ju edhe e thatë, zyra ju e dikun ka mu sh shtatorë këti viti, dhe përfitimit e sistemit të drejcis nga që ka përfitan. Po, më lejën të shërëj se për momentin Kosova e ka një sistem që bazën si sekuestrimin apo konfiskimin në bas të akë gjykimit Një sistem të tjilë e ka një shumica e vendeve të botës, mirë po e kemi një sistem tjetër më të avancuar, që po ashtu e ka nëbi 24 shtetër të botës në mesin e tyre vendet më demokratike dhe më të zhvilluarat të botës. Ky sistem nuk kërkon do mos që sekuestrimi apo konfiskimi pasuris të bët në, në bas të akë gjykimit Pra, mi që të kemi një dyshim të arsyshëm se një person që ka ngritur ndërtesa të mdha palatet të ndryshme në vlera milionëshe, pa pasër as element se ka kryen një vej për penale, e, probleme, personin se se e tjil mund të athrasim dhe t'i kërkojmë shërime se si ka rritur atë pasuri. Nëse personin në fjallë, ka arsuetim se e ka bërat në bashkë Shkete të transakcioneve, shqitblerjeve, bizneset, apo në qëfar do formet jetë e legjitime, natyresh se nuk dhe të bët as hap më kundër ti. Mirë por nëse personin e në fjallë dështën të arsvetoj pasurin e tjilë të kryuar, atër shteti ka mundësin, pa këtë dënues, pa aktakus, pa vej për penale, që pasurin e tjilë ta konfiskoj. Kuptohet se është një mjetë jashtë zakonisht të poqeshëm, për të cilin ka debat të madhë në gjykatën evropiane, për të drejta të njerët, nëse shkel të drejta të njerët apo jo, së fundimi kemi disa këtë të cilat thonë se nëse sigurot një proces i drejt dhe i letëshëm, edhe një formë til e tilë e sekustrimit të pasurisë nuk është e kondeleqme. Sepse në të vërtet, esenca e gjithasaj është se ajo pasuri asë nuk është kryuar në mënyrë të leqme. Dhe një pasuri që nuk është kryuar në mënyrë të leqme, edhe nëse konfiskot, nuk do të bëndë një gabim. Pa, pa, më fajnë deshtë në pitë prokurorin, dhe, dhe të qështë do t'i qasën raporteve dhe të pasurisë që i banë gjithë do vjetë politikanë po të në. Pa pasuria, 100 milionshe. Nuk e kanë buar 100 milionshe, ju. Pas taj, i njëti ka kredi 100.000 euro, kurse i ka 50.000 euro tjera dëpënu në më bankë, do të qysh do të veprohet në këto raste prej prokurorët. Po na... Sistemi të aneshëm nuk lejan e, një formë të tjilë, sepse a thashtë se nuk e kemi atë ligjin bishqyrtimin e pasurisë e pa justifikushme. Me gjithat, edhe ligjin që ka e kemi tani në fuqi, e kam thënë edhe më herët, nuk është justifikim për mos veprim. Do të s'keni apë veprimi, po, nëse ligjës jo lejon? Jo, me gjithat, me gjithat, me gjithat, ka mundësi, ka mundësi ligjore. Po supozojmë se e kemi zëndikën në marit të rëshvetit vetëm 10 100 euro. Nuk duhet të jetë as 1.000 euro, as 100.000 euro. Mirë po, nëse e kemi një dënim, le të jetë e me gjobë, le të jetë e me kush, nuk është me rëndësi. Nëse në bastë të jetimeve financiare që dhe të bënë, këndër pasurisë ati personi, konstatohet se ai me rrogën që ja tha ti, jo, për shembull un dihet se e kam pagën. Dhe se un krijoj ndërkoh një pasuri që nuk mund të arsyetohet me të ardhurat e mia, atë në bazë të këtij gjykimi dënues, për marrjen e atyre shëtitë vetëm 100 euro. Çdo pasuri që nuk mund të arsyetohet prokurori në bazë të nenit 6 të ligjit mbi kompetencat e zgjeruara të konfiskimit, ka të drejtë ta kërkojë konfiskimin e pasurisë. Raste të tilla kemi tashmë. janë duke u punuar. Janë duke u punuar. Ka raste prokuror është për një vepër të vogël, Mirë po, me pletë të drejt, prokurori mund të marrë në parasysh se personi me veprim të ri, me sielit të njashme, edhe në të kaluarën ka kryuar pasurit të tjilë. Dhe nëse i marrim transakcionet bankare që i ka bërë, në që ose marrim se nuk ka fituar në ndërgjotari, nuk ka ndë dhurat dhërat nga diko shtjetën, dhe një, një, një të pasuris, nëse nuk mund të arsëtoj e pasuri, kemi të drejt të konfiskoj me pasuri. Dhe kjo është ku unë aty insistojmë mëse shumëti. Nëse më e fusim në përdorim A ashtu si duhet këtë nen, ne një është një nen, nenë, jashtë zakonisht e poqeshëm në luftën kunder krimit ekonomik, ne mund të bëjmë jashtë zakonisht shumë në luftën, në, në luftën, në, në fushën e luftimit të krimit ekonomik, të korupcionit dhe të, të gjitha formave tjera devijante. vjante. Po, e dhe në shumë. Dhe ishtë të mundërlit pak edhe për qështje ne kontrabandës, sa dhe të të pëmujnë po, prokurorët me bo, di rastë që kontrabanda në shumë thjesht si dogana do të thonë. Po edhe dogana, edhe njerëz do të cilët janë përfshirë aty në kontraband, janë kopi prokurorëve i, i njëjtë decizivist, tha si e i thuhet, po recidivist, do të i, i njëti person është ka 5 herë deri në 6 herë për prokurorëve o shkun gjykat, gjykat e ka lirë. E tha prokurore kjo dukëri? Do të deshta me ditë paka shumë prokuror, do të sa so po munden me luftu do të kitë dukërin e kontrabandës është ma e është ma e shpret, dhe dhëtë në qështje që mitrovic. Veri, ku janë të bërështë ku fitë? Kjo që ka e cekni është pjëtësisht e vërtit. Në të vërtit, një nga mundësit e departamenteve të përgjithshme që ta ljoftojnë krimin ekonomik, apo e, krimet e tjera, si që është kontrabanda me malra, është pikrish në këtë nënë. Ne e dim, me të vërtit, e dim se ka rastet të tila. Ligje më i vjetër, e tha më herët, e tha me faili, nuk ka egzistuar më herët mundësia për një konfiskim të tila. Tash e kemi këtë nejnë njështë, së një shpëllidhe me nejnë njështë. Nëse kemi kontrabandim të kafshve, nuk do të cikë... Kontrabandim të ndryshëm, pa. Nuk do të cikë elemente më specifike, mirë po e di për dhe cilat rastë... Ashtë edhe nafta, ta shpëthoj se di nafta, di në Jo vetëm nafta, janë edhe kafshët. Jo kafshët. Edhe me, me kafshë kemi persona të cilët janë bërë milioner. Dhe ne du të shohim tash, se cili prokuror i zeldhqet, se cili prokuror që kryen në kuadrë të mandatit të ti, autorizimit të tia me legjë, por që i lejot nga vetë e strukturat të lartë të drejtu se që të shkarkot nga një numëri rastet dhe të miret me rastet me të vërtet do me thënëse, prokurori tjile ka mundësin që në rastet e tjila të bëjhetimin financiar të pasurisë të ti. Në që kemi të bëj me pasuri që aj në bastë të librave të kontabilitetit nuk i ka dekleruar të gjitha, apo ka pasuri që nuk mund të asëroj, e gjitha e pasuria e përsalisë mund të kërkohet për konfiskim. Do tëtë, ne mund të presim, le të në këtë shkacu, ne mund të presim që pas ti draft ligji mund të fillojnë të hetohet pasuria e gjdo personit të thjesht, qytetarit të thjesht, i cili mund të dyshohet nëse ka pasuri ma ramense dhe nuk ka pas se ka të jartë Ajo dhe të jetë një mjatë i fuqeshëm në duartë të prokurorë? Sepse dhjetë prokurorë që pasuria këtë kalën të këtë personat privat. E të lartë të shtetit, asin nuk i nuk i mbajnë më rapa, por... Me gjithat, edhe në ato raste, ka metodat të hullutimit nëse ju jeni një qytetar i thjesht, megjithatë sërish do të bëni hetime se si keni arritur atë pasuri. Po. Pa. Kush është ai person që të tua falte një pasuri një vlerë të madhe të pasurisë falas. Po pa, ne kemi gjithë të ndërtime, për për në... Shohem, në po shohim, ne kemi pa pas luftën njerëz të cilët si thuhet kanë ardhur me kolice sot janë multimilionerë. Unë un, vërtet mund të siguroj se është intensifikuar lufta kundër krimit ekonomik dhe kundër korrupsionit. Për këtë me flasin edhe statistikat, flasin edhe shifrat, se bëtë për një shifër, do me thënë se të sekostrimit dhe konfiskimit, mirë po natyrisht se jemi ende, ende vazhdoj të quaj hapin e parë në këtë luftë. Në mbeten edhe shumë gjera për të bërë, në mbeten edhe shumë hapa për të kryrë, dhe unë jam optimist se me këtë frim të re që po shumë, me këtë bashkëpurim të ri që po shumë, me këtë entuziazëm të ri që po shumë nga nga prokurorve, ne së shpeti do të mund të jemi në edhe krenar në luftimin e krimit ekonomik dhe të këqijave të tjera. Mm -hmm. Dhe shtë apak, prokurorën e ditë do të thotë që është tjenë majret të kontrabandën me kafsh, do të cilë jo bashkëponimi i policisë, në këtë rast, oficerve doganorë, prokurorëve, edhe dhe i salë do të rasti përshkënë në gjykatë. Shumë shpesh di raste, do të që kanë ardhë prej prokurorëve, që nuk ju kanë metë kafsh të të prokurorëve. Me nejtë, prokurorëve me kafsh nuk kanë ditë se ku kumishu, nuk kanë pas karantina, e kanë, e kanë një... tash është krihu një karantinë, po tash... E, karantina për ju kushtën dhe të dhëtë shumë, nëse rasti shkon një mujë ditë në gjukatë atëherë me majtë një kafsh, po kushtën ma shumë një mujë se sa so vetë kafshat që ka vletë. Po e në tha edhe për një gjamë, tha, duhet ngritë, ma shumë duhet hargjohet për një gjamë se sa... So... Cila, cila është do të bashkunimi juj me gjukatat, me policinë, me oficerë doganorë, aja është në gjendje e, prokurori me mbyllë rastin aty, aty për aty, do të ajlejohet kjo, në këto rast Ma shumë shkaktojnë dëmë nëse i shtina si procedur dheri së so të shkujnë gjukatë, së so së so që me në bjullë vetë. Ka ndohë dhe cish, ka pasur rastet të tila, kur policia gjatë kohës, sa kemi qenë kujdestarë të ardhe, jo njëherë, ka ndohë më shumë herë, kur me të vërtet kanë zënë kafshë të kontrabanduara, kryesit kanë ikur, dhe policia besënja për jo është detyruar dheri në mëngjes. A policia a prokurorët? Shikoni, <laughs> <laughs> <na tira, laughs> është e njejta, bëtë fjallë për zbatuës të ligjit, prokuror, polis, gjyshtar, por me gjithatë kjo është e sikletëshme, është e turpshme, që një polis të detyruat të ruaj kofshet e kontrabanduara dheri në mëngjes në mënyrë që të, të vijë dheri të mundësia, që më pas kofshet e tila të qojmë të ka e para para për ruaj e në A ose problemi po? mos bashkëpunimit, prokuror, tash, por mos gjithë këto raste? Jo, shikoni, bashkëpunimi me prokurorisë dhe policisë e gëzistën. po, një, një, Nuk e kemi ende një mekanizm adekuat ku kafshet e tila dhe të dërgoheshin drejt për drejt, sepse ka pasur e, mos pajtime nëse agensi, avuku, agencioni veterines, po, nëse shqyri. du t'i pranoj, nëse du t'i pranoj rraset e, e tila apo jo. Mirë po, on, dhe të nëse ka mundësi për një apo dy minuta, tek bashkëpunime që e cekat. Unë për një media të shkruar, kam pasur më herat një intervjist, ku kam cekur se bashkëpunimi shpaguhet dhe nga jo kam pranuar disa pytje se ashtë vërtet e mundshme shme një gjëtir. Andaj me qenë se emisioni juaj mes tjera ka dhe karakter edukativ, unë do të potencoj një gjë që është jash zakonisht e rëndësishme dhe të cilin se cili shteti botës e aplikon. Bashkunimi me prokurorin dhe organet e njekis, policin, me të vërtet shpaguat. Këtë e parashe njeni 234 i kodit të procedurës penale, që parashe se nëse ju keni kryer një vej për penale, pa vërsisht motivit për të Motivet pasaj për të bashkunuar me policina për prokurorin, nëse ju e zbuloni një krem tjetër, një vej për tjetër penale, për të cilën ne nuk kemi absolutisht asë një ide se që ka ka ndodhur me atras, se ka ndodhur një vej për tjetër penale, ju mund, ju vetëm të zbos një dënimi në në minimum ligjor, por ju mund të lirohen e dhe fare. Shpallin një fajtor, mirë po lirohen një nga dënimi. Po supozojmë se kemi të marrim një zyrtar në ndonjë ministri, sekretar, apo që të qoftë, do të është një, një situatë hipotetike që pa e marrim po supozojmë se rastin e tillë e kemi zënë me 100.000 euro. Mirë po, nëse personi na në fjalë, na jep një nivel më të lartë se ai. Ja ministri po zon. Po pse jo? Po, po marrim një shembull se është hipotetik për le, çe po themi po e marrim një ministër. Nëse ai na në jep një ministër dhe vlera e e aty kësh është 1 milion euro. Prokuria ka mundsi në bazë të këtij neni që personi në fjalë ta liroj fare. Dhe kjo është një ftesë për të gjithë pandehurit të cilët gjendën e për procedurat gjësore. Do të të bashkpunojn... bashkëpunojnë? Bashkëpunojnë i organet e ndjekjes. Ta që jesim peshku në malë. Bashkëpunojnë organet e ndjekjes, sepse mund të përfitoni i është zakonishëm. Kjo i vlenjë një vetëm për qytetarët, sepse qytetarët nuk kanë interesat e tila, pa, ata thjesht duhet... Po, për dhud... zërtarët e Mirëpun, dhe... për pa, të pandeurë, pa, pa, që gjendën e për procedurat gjësore, dhe për të cilët kanë kryer vej, pra, për të cilët dënimi nuk është së paku 10 vite burg, ata jo vetëm që mund të përfitojnë me ullje e jashtë zakonshme të dënimit në një gjithë minimum një mirë po mund të lirohen pare nga dënimi. Dhe neve na nevojitet që sa më te për të zbulojnë veprat të tila penale, sepse në fund të fundit qëllimi organeve të njekjes është kë, që të zbulojnë sa më shumë që kemi mundësi vepra penale. Uh, këthemi pak të kë, so më ndoni që Prokuroria shtetit pra po këthemi të kë Prokuroria, edhe pse kjo është pyjtje që në dështë takon juve, zxedha prokuror, kërë prokurorë dhe anulimi, a më ndëni se është një farë dëmtimi i margjit, si, si pas juve, duke pa po parasur që përkuria shtetit ka nevojë për kërë të rritë, ashtë dhe ështu kjo procedur, dhjetë pëse ështu, a më ndëni se është dëmtu i margjit shumë, duke i ditur se luft e aklonë në mbranda dhe jashtë problemet e ndryshme? E, edhe njëherë është një proces që është këthyrë nga filimi pra të gjithë edhim në antë vendimit të, të gjukatës kushtetuse sërgjështë është një gjë për të cilin nuk mund të komentoj dhe asë që me takon të, të komentoj, mirë po mund të them një gjë se kemi nevoj më shumë se kur dhe më, sh... më shpejt se kur më parë që ta kemi një kry prokuror të ri në mënyrë që gjërat më të vërtet televizin ka vendit dhe të, dhe të jetësi në drejtimin e dur. Lirëdan, kënë diqka për fund, pasë e kam edhe një pyjtje për... E... Okej, okay, vazhdojnë në pyjtje në sh... mandejnë në lidhëmit. Për fund, Shqibdan, a duhet, zëti prokuror, a duhet se të gjitha ata që janë duke na shikuar sot më zyrtar të lartë të shtetit dhe të gjitha ato biznese të cilat janë të kanë biznese të papastra të mendojnë se pas shtatorit apo tetorit të këtij viti do të, të fillojnë të hetohen se nga kanë ardh, si kanë ardh, të gjitha këto pasuri marramendse ndërtime zinxhire të të lokaleve të ndryshme dhe pa marrë parasysh gjithçka që, që po shohim. Unë më ndojë se nuk duhet të pritet e tasë shtatori, a shtetori, e thamë se lufta është, këndër krimit ekonomikë, është intensifikuar. Kemi mbi 50 rastet të evidentuar në top listën tonë me prioritet komtar, rastet më të mëdha që i ka Kosova, në fushën e krimit ekonomik, në fushën e sekwestrimeve dhe konfiskimeve, dhe ne këtë luft do ta intensifikojmë edhe më tepër. Kurse sa i përket ati draft ligji, ne është e vërtet se do të prezentojmë gjatë muajit qëtëtor, mirë po kjo varet në parës e gjithash nga kuvendi Kosovës, nëse do të aprovoj, a të apo jo. Është... Por, sërësht, nuk, nuk është, nuk kemi justifikime. Ne edhe me këtë legislatur që kemi, edhe me këtë infrastrukturë ligjore, kemi mundësi ta luftojmë në mënyrë efikase krimi. Sëpse ato që duhet ajetosh, janë a pikreshta pikreshta të ahetosh janë atë, Pikrështë atë tullur. Që atë tullur, atë atë shumë votojnë është një gjithë që është jashtë kompetenca dhe jashtë fuqisor, varet nga kuvendi i Republikës e Kosovës qe... aprovimi i një ligji të tillë që do të jetë në të mirën e shtetit gjithsesi sepse do të jetë një mjet i fuqishëm për luftimin e krimit le të them përfund më fal na mëurun një lajm shumë të mirë prej prokurorit. Pa, ekstuzim, person, juk, që... për prokurorin po është lajm ekskluziv unë person do të thotë ju këtë fat për herë të parë për herë të parë kjo është dhe të thotë raporti tre bujorë. Ja, që nuk është dalë deri me sëtë në media? Nuk ka dalë deri me sëtë në media, raporti i dytë tre Raporti i parë tre është prezentuar, mirë po kjo përfshin edhe të dhëna statistikore që nuk janë prezentuar më parë, sepse raporti i parë ka pasur të, të bëj vetëm e periudën janar mars kurse tash kemi nga muaj janar deri në muaj në qërëshorë. Që të thotë muaj të prelë, maj dhe qërëshorë po prezentohen për herë të parë në emisionin të uaj. Falem shumë. Lëndët jam pre viti 2005 dhe 2013. Nuk, nuk kemi lëndë të viti 2005, mirë po ka lëndë... Dere në vitet e fundit. Deri në muajt e fundit. Kjo është mirë. Lëndë të Këto dhe ishtë ta mund në lidhë. Pa, pa, urna. Është... I kemi edhe 10 dhe minuta që të... Kjo dhe thëtë që e tha prokurori ma erë në fillim të emisionit, është je pak shpresë për qytetarët, dhe të për gjitha ta të cilë të duhet me këtë besimin tek institucionet e drejtsis, tek prokuroria, tek kë gjukatat, do të se në fund, kjo ka pasuri do poshle... të poshë... Ka njerëz të cilët në prokurorinë e shtetit... Kjo pasuri e cila do të të prej këtyne persona është keshë përdojnë këtë rastu se i është marë pa drejtsisht, në fund fundit... është vjerë, është të keshë Në fund fundit do të të me këtu ligjet cilat i tha prokurori, me këto veprime, me këtu etime cilat janë të i ba, do të këthejen në fund prap të qëtetartë. Kjo është konfiskohet, kjo është gjëja më mirë sepse secili po thotë shkoj dy vjet në burg pasonin 10 milionëshë të la dikun tjetër që nuk e ka problem. ë Prokuror për fund të këtij emisioni keni ndonjë mesazh për qytetarët, po edhe për të gjithë ata që janë duke na shikuar. Po, patjetër. Unë inkuroj të gjithë qytetarët që të bashkëpunojnë sa më tepër që është e mundur me organet e ndjekjes, me policinë, me prokurorinë, dhe me të gjitha institucionet e tjera, sepse me të vërtet jemi të vendosur që Kosovë në të këthejmë në rrugën e duhur, që të luftoj me vendosëmërin më të madhe, gjithdo krim ekonomik kunder cili do person. Absolutisht nuk ka rëndësi në, në statusi i një personi, pozita ti shëqërore, apo politike, apo që fare do qoftë, kush do që është, pavarësisht që ka fshijet pra pa apo kush qëndron, nëse ka elementet të veprës penale, a person të të ndiqit. Falem të, Lërdan. Vajlë, për fund se prapë shtetarëve për drejtojme, po themi se ne profesionin ton unë do të adhojmë, do të maksimumin, pa. që të zbardhe të raste. Besej që prokuroria ti merë... Parasysh, pa. gjitha to që ka po shkru. shpallose në përshku në përmeja, edhe në fund të fundit do thot, me këthy shpresën të këta njerëz, se pa. kjo pasuri, kjo do thot, e cila ju është marë pa drejtësisht, në fund të kam usëgë e usëtruat, kam ju këthy aty në njërat në ndryshme. Pse ka një hezitim Unë e shohë përveç disa prokurorëve të cilët ju një. Pse ka hezitim të kë, si prokurorët e vjetër, komunikimi me gazetarë? është një, është një komunikim jo shumë i këndë shumë. Po, pa, duke ditë generatën e rejtë juje, të cilë një jeni shumë fleksibil dhe kolektuaj. Uh, e këthejmë në njerëve mendin të e që ka tha më herët. Fatke cishë në Kosovë, disa gjera në sistemi në drejtësis, me të vërtet du të pranojnë, do të jemi realisë se nuk funksionojnë si duhet. E tha më herë se prokurorët dhe gjyshtarët nuk janë të mbrojtër sa duhet nga vetë sistemi. To. Dhe ne kemi një kod të etikës dhe moralit për prokurorët dhe gjyshtarë, që ndalën atan të komentojnë disa vendime gjyshtore, mirë po që janë në procese si për. Mirë po në momentin kër kemi ngritin këtë akuzës, a ishtë një dokument publik, më nuk mund dhe nuk duhet të ezitojnë të a, japën informata në këtë rast nuk duhet të ketë hezitim. Ne duhet të bashkëpunoj me mediat, mediat dhe qytetarët për mes juvsh, naturisht, du të kuptojnë se që ka pëndodhë. Dhe nëse kemi një akta kuz, tashme të ngritur para gjukatës, pa. nuk kuptoj arsujet e një hezitimit e ti, pse duhet të hezitot, pse jo edhe me emra, edhe me mbi emra. Pra duhet të ndrojt pak qasja. Naturisht pa. se, se duhet të ndrojt qasja, duhet të bashkëpunoj me mediat, sepse mediat në fund të fundit janë krah i luftës, kundër krimit okay. ekonomik dhe kundër të gjitha kësijave të tjera. Vepra të ndryshme penale shpesher janë zbuluar dhe përmes mes medjave, për mes raportimit në medja. Se i përket qështjes e tenderve, në duha dhe njëherë të theksej se ne me të vërtet po shpresojmë se me përkrajen që do të marim në institucionet gjetëse nga personat kryesor të institucionave, së shpeti do të jemi në gjendje të ndryshojmë këtë mentalitet, që të merëmi me rastet të parëndësishme, për të cilat edhe veç ligji ka thënë se uh, kur vlera është me dëvërtet shumë e vogël, rëndësia është shumë e vogël e tyre, ato rastet mund të hedhen, apo pasaj e gëzitën institucioni në ndërmjëtësimit, pezullimit, dhe me dëvërtet të merëmi me rastet të tila, sepse rastet të tila kërkojnë hetime, hetime të gjata, hetime të komplikuara, mirë po ne duha të ajapi mundësim prokurorve që të kenë komoditetin e duhur se dhe se shkoj pas të tureve prave penali. Unë një falendroj shumë edhe njëherë uh, që gjithë të të kohë të vizedojmë për pasurin në konfiskimin e pasurin, pra ju e një koordinatori parë komtar në këtë pozit në qëllim të Kosovës dhe shpesojmë që të vazhdojtë edhe unë falendroj shumë që e bët publike për herë të parë dokumentin të cilin të regën njëse ka njerëz të cilët po hetojnë, janë sekuestruar dhe pritet të konfiskohet pasuria e zyrtarëve të lartë të shtetit. Po ashtu edhe ju e lidhet me parlamentin shumë, që zëhet ku të na tregoni pak për punën dhe problemet që janë sa i përket korrupsionit. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit për ftesën. Shkuesë ndëruar, kaq ishte sa i përket bisedës për Uh, konfiskimin e pasuris pra e ndëgjuat uh, koordinatorin uh, komtar për luftimin e krimit ekonomik Shqipdën Fazin dhe Liridën Lapashtisën kolegun tim nga Zeri. Falem dhe të, të rëmende dhe natën e mirë.